Amos Aria nuk urset plas skandalin për çiftin më të famshëm të momentit. Luizi është manipuluesja skema e mashtrimit që po përdor me Kiarën. Një nga personazhet më të përfolur të këtij reality show në këtë sezon ka qenë edhe aktori i mirë njohur Amos Aria. I njohur për transparencën e tij së fundmi, Amos ka pranuar të përgjigjet pyetjeve të sikletshme të moderatores në një emision. Ndër të tjera Amos ka përmendur edhe mosmarrveshjet me Kiarën dhe Luisin. Pjesë nga biseda, cili nga banorët është më mashtruesi, e ka pyetur moderatorja, Amosi. Më duhet të përmend dy, Luizi dhe Maestro, sepse të dy kanë thënë gjëra të pavërteta për mua dhe një ndër to ishin problemet me alkoolin të cilat unë nuk i kam. Po banori më manipuluese pyet moderatorja. Pa dyshim që Luisi, ja kthen Amosi, ke deklaruar që Luisi ka hyrë për të fituar këtë reality show dhe jo Kiarën. Ndryshe nga fjalët që ai ka thënë, Luisi tha se nëse ai fiton Kiarën, ka fituar këtë reality show. Ai qëndron kësaj fjale? Absolutisht që po, ja kthen Amos. Dhe ai e ka treguar edhe vetë që synimi i tij është të fitoj. Është betuar kush e di sa herë që po fitova Kiarën, nuk më intereson fare kjo lojë. Është betuar që kur të dal ajo, do të dal edhe ai. Njeriu nuk është fjala, por është vepra. Njeriu kuptohet nga ajo që bën dhe jo nga ajo që thot, ka thënë Amos.